Përshëndetje që të gjithëve ose më saktë mirëmbrëma që të gjithëve, sepse tani sa është ora Denis? 11:00 e natës. Ne po bëjmë valizën gati sepse nesër kemi udhëtimin. Dhe duhet të mbushim këtë me gjithë këto që unë dyshoj se do marrim edhe çantën e kurrizit, edhe këtë çantën që përdoret për në plazh. Kështu do të nisni një herë me sistemimin e gjërave. Dhe këtu kam futur të brëndshmet. Atëherë, këto janë super për udhëtime. Këtu kam vendosur shampon time, shampon e Denisit, këtë vajnë me xixa, larsin e fytyrës, kolinozin, shampon e trupit dhe fuqat e dhëmbëve. Të gjitha këto na kanë nderuar këto pjesë të shinit. Do t'i marrë dhe t'i fusë këtu. Do t'i mbyll dhe do t'i vendos ku kam vendosur gjërat e vërëndshme. Që shpresoj t'mi nxerë. Atëherë, si fillim, po vendos rrobat e Denisit që kur palos, rrobat i palos pak si mrapsht. E ne duhet të nusjat, i palos mërë. E shko. Dhe unë njërës do i ndaj, një resht do jetë me rrobat e Denisit dhe dy resht e tjerë do njërë me rrobat e mija. Ose pse me nëse do shkoj dy javë për pushime. Duhen që ti kem. Ma tani, duhen në suhen? Duhen, apo jo, duhen t'jen disa veshje. Duhen njërës mos më shgënjeni. O të njës t'i për... Oh, ok, se pas edhe këtu. Atëherë, këto janë dy t-shirtë. Tuta dhe bardha ku i ke? Aty. Ku aty? Ta shi ose mungon t-shirti ose mungon tutat. I ke marrë parat, t-shirtin dhe tutat, të dyre. A, po. Wow, vërtet? O, zot njërës. Edhe ti përmërë shumë t-shirtet, që s'to nou. Pes pra. Pes zit, pes t-shirt. Me këto do shikoni një super veshje që kemi bërë me Qimeqi. Do shikoni me foto. Këto këtu. Dushoj të vesh? Këto besim ma kanë pare edhe mua veshur. Më duket se e kam veshur. Këto janë mediumi, këto janë tuate. Yes. Edhe këto i kemi blerë një soj. Ma më bimi që këmë dhaja, për hajtë më s'ka gjo. Edhe kjo këmisha. Të i fusë me stilën. Dhe ka që është në gjërat e Denisit. Në Denis? Ka që është duket. Në në tjetë në gjërë e vogën. Në në gjërë e vogën? Ua sa mirë, ka gogja vënd. Për të mijat. Tani. Gjinset e gjata. Do thëmë ju me gjinset gjata në plazh. Për darkave, sepse me një nga këmishat që unë kam dherë të këtu përdorurat, e dona më tha që du t'a kombinosh me një palë gjithët e gjata, këshu që do t'a t'gjoj me donën. Këto streqet që janë të shkurtra. Dhe ari fillojmë, këto që i kam njësë e si Denisi. Njërëz, unë e urej këtu njërën e verë të kësaj shpis, po... Qa të bëjmë? Atëherë kam
një palë të shkurtra. 2 3 edhe kam edhe këto 4 edhe ato që do vesh 5 Kë rrugë e palë? Ku? I të palë që i bleva. Ku bleva? Të zeza që ishin si me... Në portokale, se qa ishin... A jo, du t'i kem diku këtu. Po, kam edhe këto njerës që i martë edhe përdorat, që se mba një mandë. Që ne me sot e kombinojmë bashkë këto. Do t'vras dhe një stiga. Njerës po mbushet edhe... O zot, jo. Kjo është një nightmare. Denisa, më sjell pak ato kropin e bardh. Sjell ai kropi i bardh. Atëherë ky është një fustan. Ta marr apo mos ta marr këtë? Hajde se po e marr ndoshta vesh. Ndoshta. Të dyja do t'i kombinoj bashk. Këto janë ato që s'ka nevojë për hekur. Shik këto për një fusk kështu. In the middle. Njerëz imagjinojeni, kam për të marrë edhe ring lightin, kam për të marrë edhe million things. Ki edhe plus dhe në rozë? Hajë, ma si të edhe një vënd për ty e ka. Ma sa rënë qubë. Kam këtu fustanin me pika që edhe këtë ma keni parë. Po që duhet që ta vesh në një dark dhe të bën në një reels me në një gotë vere. Këtë e kam marrë për ta kombinuar me një pal bikini që kam të kuqe. Që atë vërën do e pjërën pëse? Që atë vërën do e pishti normalisht. Sepse unë nuk e konsumoj. Kam edhe këtë kropin e kuq shumë të bukur që edhe për këto kam një pal bikini të tjera. Dhe dhe roba banje, më thani se është bikini. Gjemi pat, ku që bleu këtë kropin? Këtë kropin... E bleu Denisi. Dhe unë e kam përpis dhe du t'a laj. Që ta kombinoj me që do i vishja këto unë? Se di fare, por që do i vishja. Dhe di qka. Këtu kam një fund që është shumë i shkurtër dhe normalisht unë do e vesh vetë për plazh. Që e kam marrë të shini. Normalisht, unë zotë të qimet. Kjo qa është kjo? A, kjo është një kanatio e tjetër. Okej, okay, këtë për e marë sepse ma kanë dhënë edhe se kam veshur asnjëherë që thash me një palë nga do gjinset e shkurtra dhe një gjaj shumë cute. Edhe këtë krovin e kam marë të shini. Shumë i bukur edhe ky. Këtë mund ta vesh me jeanset e gjata. Ua! U lodha. Tani ne i kemi hekurosur këto gjase, po që deri nesër që do jenë thjesht në valixhe. Dhe të gjithë udhëtimit, këto do bëhen prapë për të hekurosur dhe unë shpresoj që të ketë të një hekur atje. Ko që se pyta në fakt të të... Gjemi të atë edhe për të recepcionin. Ose kështu, tharse. Së dhe jabim për tharse. Po mashën edhe këto, ku do i fuson? Po po me do mashë që në shpilin dhe fush gjitha aksesar të në të. Në të, jo në të. Në të mërë? Në të mërë? Po dhe për ti kemë shumë vëndë të kjo në ajote, kështu që do këto dyja për e vëndës të kjo në një. Ta në jo. Ua! Më duke të se këtu ka ishtë do fus. Do vendos dhe këto dyqatat që normalisht më duen për kombinime. Fus edhe e ato. Më duhet që do fus ka. Aparatin... Dhe kapet. Apo njës, të do të atrepe pa tjetë. Kjo është, ose më sakt, ky është aparati më i mirë për të pasur një kujtim të përjetshëm, sepse ne tani
nuk i lajm fotot, kështu që kjo është super. Bleva edhe filma. Filmat janë 12.000 lek, me thënë drejtën kushtojnë pak, po hajt ma. Ka 10 filma. U mendoj që kjo mund zëri akoma. Po. Ndërsa shkoj rrafsh. Ndërsa shkoj rrafsh. Këtë unë mbaj gjithmonë në sa herë që shkoj në plazh, sepse është super, për shembull, nëse do të ecësh e mban kështu sipër edhe nuk wow, kam gata. Të bardhën që është kështu për plazh. E këtë sirtare, ua mirë që kujtova që thash këtu ta hedh për sipër. Të lutem shpirt taksirat. Që ta fusë të këto cepat që janë bosh. Ua njërës plot syzet. Po se mbusha këtë dirë në rëz, shikojeni si është. Dirë në rëz nuk e quaj valitë. Problemi im tjetër janë këto furçat që nuk e dia ti marr kështu apo ti heq. Të mirë ti heq se më zënë shumë vend. Kjo është? Po. Thank you. Unë atë dizën e kam harruar varja. Edhe dje që da harruar diçka në shpejnë. Tu kam make-upet, kremat e diellit, çdo gjë, kështu që tu kufosen edhe furçat. Okej, zuri. Kam disa make-up të tjera, pa të di vendos se çanta e shpinës. Okej, super. Po palos edhe këtë. Kjo më pëlqen shumë, edhe këtë kam bler vetëm 5000 lek. Te linja 5000 lek. Kemi atletet, shapkat. Ja ku i kam këtu të mjat. Të këtu nuk ka shanse t'i zëri. Ska gjë pa hapsire e tjetër. Shko Denis, mund të mbyllim këta? Ok. Unë jam një tip që mendoj se jam organizuese. Sepse këtu për shembull do kishim marr tre pako, njëra me rushtat, tjera me bajame, tjera me stika. Kështu merr një nga këto, ta ke mbyll këtu dhe ke për rrugës edhe te vendi që është bosh, që nuk është bosh, po ti do e lirosh. Dhe vendosësh këtë selfie stick-un nuk besoj se na duhet, që ta fusim valizë, se do ta përdorim të gjithë rrugës. Kështu këto e lëm. Ti kemi edhe këto biskotat që njerëz duhet jo flan. Duhet i provoni pa tjetër, këto të dy janë. Janë super. Ne i morëm për të puna dhe i zjova unë. Dhe ishin fantastike fare, thashtë që do t'i marrë me vete sepse janë super. Dhe mos ga boj, kjo ishte 1500, nësa kjo ishte 1600. Êshtë super. Edhe kjo është super, edhe kjo është pak e fort, por është super. Ne se këtë dhe fusim të këtë qanë të tjetë, kështë dhe një skrëdën do një moshta. Apo vare se po e. I don't need your help. Ti së në dimon kur. Never, never. Never. Më falë po, karikusat, power bangun. Të qanë të të në shpjës? Në më sanë. Kjo u bë njerëz. U mbush edhe këtu mund të zëri akoma për zotin. Zë. Zë. Ko. Zë. Ring light këtu aty ti fusin. K? Ring light këtu do leçë. Ring lightin këtu? Yes. No. S'ka shanse. Se? Do e marrim ring lightin sepse gjatë pushimeve do xhirojmë edhe historinë e njohjes time dhe Denisit, kështu që ju duhet të bëni subscribe. Do ketë kontradikta te kjo histori për nesër. Pse? Kemi versione ndryshme të njësës. Normal, se se ti më ke pasur mua e qef. Mirë. Që kjo mirë? Nisa. Tani është koha për të mbushur të qantën të tërë, sepse nuk kemi qatë të bëjmë. Si fillim të da mbushme këshu gjëra, është pasa kur kemi për ati në plash, normalisht të da mbushme gjëra të tjera. Atëherë, dy peshirë.
Po i bëj kaq të vegjël. Sepse këta janë shumë të mëdhenj. Dhe po i vendos në fund fare që të më... Që se të gjoni një zhurmë kështu vazhdimisht është freskusi. Sepse është të mërë vapë. Të mërë. Okej. Okay. Edhe kjo u bë. Tani, ju të thoni se çfarë ka këtu brenda. Dhe këtu brenda janë 5 palë rroba vanje që ka marr un. Dhe këtë shamin e ka marr për ta kombinuar me një nga rrobat e banjës që janë gjurë roz, për ta vendosur tek flokët ose diçka të tillë. Dhe kështu këto as nuk zënë vend as edhe një gjë. Dhe thjesht i fut këtu. Dhe voilà. Tani vim tek Denisit që nuk talos as edhe një gjë, është sa të bukur ato. Ja zgjollave do çka të mia. Dhe me lekët e Denisit. E belanke. Edhe këtë e mori po sot. Se thamë kur që lënë të gjemë në për minur të fundë? Denis të ega. Dy kanë atjera, ka dhe një kanë atjera tjetër. Ka dhe dy palë rrëva banjit të tjera, një palë të kuqi që të të kombinoj me mua. Ato nuk në më shumë të qërë, e shëtë të nesë. Vedi ke zjedhë me dëtur të doja edhe këto blotë. Që dhe këto të të mire me mua normalisht. Që te këto të Denisit, këto. Denis, kemi harruar parfumet. Edhe deodorantët. Dhe kusim të shantë të pra? Oh, tjere, s'kina të lagra. Këtu. Edhe kjo mbush. Nesim e këtu, jo. Qorape, se do marim dhe atlete me vete. Qorape të përvendos të kjo hapsira që është... Po e bën një punë. Njërë të harrova të them që këto dhe me than këto e porosita vetë, ndërsa këto ma këshin sjell dhurat edhe një bruzuluk tjetër që do të vendos të këmba mos harroj nesër ma sa më dhurat. Okej, okay, edhe kjo u bë dhe unë bush plot. Tani, na ka mbetur. Ta shinit falimderit. Pikërisht kjo falimderit, sepse në një qese kam vendosur një palatete, shapkat edhe takat. Të gjitha të bardha. Të qanë dhe kurisit tani? Ma shumë reklami kjo po shinë, se sa pushime dhe. Kjo përmën bita së rëshinë. Ua, njërës të bravo i në djerës. Po kjo ishte, do me thënë, tek çanta e kurrizit do vendosim këto. Basë mund të marim të ndinë që jese kështu dore, se nuk kemi që bëjem, janë shumë shumë gjëra. Kështu që... Se do vendosim të çanta e kurrizit, pasi... Pasi tjetër, po. Gjëtë çanta kraut. Po, njës, ju mund të mendoni që më mirë do të kisha një valigje kështu, po... Nuk e deshëm ashtu valigjen. Morëm një kështu. Dhe... Kaq njërës, kaq njërës gjendje ime shumë e rëndë. Kemi kurosur dhe gjërat për që do ishim nesër në mëngjes dhe do zgjohemi shumë herët. Kështu që ne do të shihemi nesër, sepse siç ju kam premtuar, do të kemi një javë vlog sam. Do të thënë një javë do të hedhim video çdo ditë, kështu që qëndroni me mua, mos harroni të më bëni subscribe dhe vloge të bukura na presin. Follow në Instagram Albana Shainas, ju puth shumë, miru pafshim!